Fotografia në raste të caktuara flet më shumë se vëllime. Të dashur qytetarë dhe qytetare, Shikoni se si ia mbathën si minj, njëri pas tjetrit, braktisën sallën të gjithë mëkatarët, përveç dy-treve që rrinë kokulur në këtë sallë. Ky është një akt i pashembullt, kur kryetari i Kontrollit të Lartë të Shtetit raporton para këtij Parlamenti për t'ju informuar ju se si qeveria, qeveritarët qendrorë dhe vendorë përdorin paratë e taksave tuaja, përdorin pronat publike të shtetit, përdorin pasuritë e vendit. Ministrat ia mbathin një nga një. Ku i ke, pastor? Ku janë? Ku janë? Këtu ishin. Bravo të qoftë, Damian, që qëndrove! Po, ta them unë haptas, po. Po, po ky është një turp, mor. Ky është një turp, mor. A më kupton? Sepse të parët që duhet të ishin këtu, të parët që duhet të merrnin fjalën, të parët që duhet të komentonin, ishin ata që kanë administruar në 12 vjet 67 miliardë para të taksapaguesve shqiptarë, ata që kanë administruar mbi 100 miliardë prona publike, pasuri publike të qytetarëve shqiptarë. Ku janë, qytetarë? Shiheni! Ja ku janë. Një akt, një akt vetakuze, një akt pranimi të të gjithë vjedhjeve të tmerrshme që kanë bërë. Zoti kryetar i Komisionit i Kontrollit të Lartë të Shtetit, unë ju falënderoj ju, punonjësit e këtij komisioni, të cilët në traditën e paraardhësit keni vazhduar në kushte jashtëzakonisht të vështira betejën për transparencë, për të mbrojtur interesat jetike të qytetarëve shqiptarë. Nuk ka punë pa të meta dhe defekte, por është në meritën tuaj të madhe kur informuat shqiptarët se në 9 muaj ishin vjedhur dhe shpërdoruar me prokurime publike dhe me shpenzime të tjera rreth 900 milionë euro. Ishin vjedhur dhe shpërdoruar pra fiks i gjithë fondi vjetor i pagave të rrogëtarëve të shtetit. Kaq është shuma, bile është pak më pak. Ishin vjedhur apo shpërdoruar fiks i gjithë fondi vjetor i pensioneve për shqiptarët. Po, komisioni, kontrolli juaj u bë një avokat i fuqishëm i mbrojtjes së interesave të qytetarëve. Ju keni meritën e faktimit për herë të parë se si Edi Rama, që vraponte nga një studio në studio tjetër me një bisht gërshërë dhe një pincë të thyer për të justifikuar vjedhjen e tmerrshme mbi të sëmurët shqiptarë, se si ky vetëm për sterilizimin e rriti çmimin e sterilizimit 84 herë. 84 herë në një kohë kur ligji kërkon që koncesioni të sjellë detyrimisht kosto më të ulët, shpenzime më të pakta. Ju keni dorëzuar me dhjetra dhjetra dosje. Të abuzimeve masive të ministrave në Skapin, në SPAK. E vërteta është se shumica dërrmuese e tyre kanë pasur në atë institucion, që unë dua ta respektoj, por s'më lejojnë, fatin e padive të opozitës. Ky është realiteti. Ne kemi dorëzuar në atë institucion vetëm për krime elektorale mbi 95 dosje. Ne kemi dorëzuar për korrupsion me dhjetëra, dhjetëra, dhjetëra dosje. Por dosjet e opozitës dhe dosjet e Kontrollit të Lartë të Shtetit, pavarësisht se është institucion kushtetues, me detyra kushtetuese, ndryhen për pazare në sirtarët e tyre. Unë e vlerësoj punën që ju keni bërë në denoncimin e abuzimeve të tmerrshme me ilaçet e të sëmurëve. Iku zonja. Ajo bëri një zotim, po ia mbathi, unë do e përgëzoja atë në qoftë se do mbante zotimin. Po, mor, se s'ka gjë më kriminale, se të lësh tjetrin në kthetrat e vdekjes duke mos i dhënë ilaçin. Ai përbën krim kundër njerëzimit. Përbën krim kundër njerëzimit në konventa ndërkombëtare. Dhe kjo ka ndodhur, shkoni pyesni. Shkoni gjeni të sëmurët. Po në qoftë se e bën, absolutisht i pari njeri që do e përgëzoj do jem unë. Po nuk, e, nuk jep asnjë garanci se ia mbath. Ia mbath. A mundet? Mos harrojmë se kushtet në të cilat veprojnë janë kushte jashtëzakonisht të vështira, presioni politik. Çfarë mund t'i thoni ju? Një punonjësi, një djali apo një vajze, se nuk e di çfarë është, se nuk... por që guxon të shkojë të bëjë auditin e kryeministrit. Dhe jo e bllokojnë, po e terrorizojnë. E detyrojnë të largohet nga detyra. Ku pranon ai të bëjë detyrën, të të bëjë auditin? Mjafton të lexoni, edhe ju jeni zonja ju, edhe ju duhet të jeni të guximshme, se do pësoni fatin e tij, mjafton të lexoni ju. Mesazhin që Lubi Balluku i dërgon Ervis, ku tregon terrorin e brendshëm të saj shpirtëror, i thotë jeta ime varet nga ti. Mos e merrni me kuptime tjera. Po po, se ka porosi nga Ramaduro, që o tunelin, o do qërohesh. Mos u bëni kështu, mos u transfiguroni mbi, shiko, o, ju jeni prindër, jeni njerëz, jeni intelektual, jeni të shkolluar, jeni nëna, jeni baballar, jeni të gjitha. Po mos përsërisni skemat e këshilltarëve të bashkisë. A i patë ju këshilltarët e bashkisë si u sollën, se si i mori një nga një për të votuar. Më unë ju them ju, që absolutisht kam bërë, kam punuar ditë e natë kundër Erion Velisë, këtë nuk e mohoj unë, se e meritonte. Por njeriu ka disa parë, ka ligje përpara, që s'mund t'i bëjë kurrë. I mori si në proces, i mori si në proces këshilltarët, i terrorizoi, kryeministri, tak kryeministri mori. Për të votuar, për të thyer kushtetutën. Ja ku doli tani. Ja ku doli tani. Unë këtë fjalë e kam me qytetarët. Nuk kemi pse presim. Duhet të veprojmë. Dosjet janë sa mali i Dajtit. Heshtja juaj është shkatërrimtare të dashur qytetarë. Duhet të dalim në shesh. Duhet të përballemi. Po dosjet e AKSHI-t, që gjithë Shqipëria thotë se është kopshti privat i Edi Ramës, Ku janë? Po sigurisht se auditi s'mund ta kontrollojë Edi Ramën se do t'i gjejë shishen Romane Contit 33.000 euro. Do t'i gjejë Benzin, shiko ç'marr vesh unë. Ka ble Benz të blinduar të ri. Të dy. Të përfundojë, të përfundojë fjalinë. Ju kujtohet, ju kujtohet, vetëm një moment, një fjalë po. Ju kujtohet kur 20 vite më parë blemë një Benz, blemë një Benz për delegacionet, se e kërkonin ata që vinin. S'e kisha pa një herë me sy veçse kur kanë hyrë miqtë. Çfarë bëri kur erdhi në pushtet? Dëgjoni ligësi njerëzore. E thirri punonjësin, i tha, do thuash që e ka përdor Berisha Benzin. Jo, tha, s'e ka përdor asnjëherë. E pushoi nga puna. Dhe ai ka emër mbiemër ai punonjës i ndershëm. Sepse Benzi ishte në parkun e delegacioneve, jo imi, në kryeministri. Kurse tani bllokon auditin, ka ble dy Benze dhe një veturë tjetër që thotë ma bleu partia 500.000 euro. Ka vilën 57 kat, 57 metra të gjata dhe miliardat të depozituar. Ç'është tuneli i Llogarasë? Tuneli i Llogarasë është kryekëput vepër e tij dhe don tani ta paraqesin si sherr me palën turke. Jo, mor, jo, është vjedhje mirëfilltë e tij. Transferim. Faleminderit, zoti Berisha. Meriton të gjitha kushtet, meriton të gjithë nderimet, por e vërteta është se ajo ka treguar zero nga një mizoke i cili për vjedhjet e tij nuk njeh kufi. Faleminderit, zoti Berisha. Zonja e nderuara, mirë këta se ktheu ka nuk po ju të paktën duhet të ngreni zërin kundër këtij mizogeni. Fjalën e ka për replikë zoti Toni Gogu dhe më pas zoti Erjo Mile për procedurë dhe zonja Ina Zhupa.